vendosën që të vazhdojmë punën si pas detyres që në ka besu qytetarët e Kosovës. Ku dhe tjetë sala është të këtë tjetër qështje. Mund të fillojmë naltë dhe të zbresim poshtë, ose mund të fillojmë poshtë të nxitemi naltë nëse ka gaz, por unë po besoj dhe po shpresoj që edhe opozita do të tërhiqet nga kjo mënyrë e komunikimit me opozitën. Mundësit i kanë të gjitha për ta zhvillu debatin në salë.